Mirë mëngjesi, na është bashkuar se më bëtë vrejtje si ta bëj hapjen. Indri, Hoxha, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Me zore bëri, sepse do të thoshtë, do të thoshtë pa tjetër, u rikëthujem në studio. Nështë e kak të shpreje, do më në, por ja kemi ndaluar. Indri është drejtori grupimit të motorsportit në Shqipëri, Ilirus Motorsport. Shumë i vështirë që e ka, por... Po është i veçantë. Po, sepse makinat ju ndoshta nuk i dini, po i kanë shpikur Pelazët, djedë, përëndaj është i Ilirus Motorsport. Ne jemi vetë një program që e mbyllim rethin. Të hënën e kishim tu mysafir flautistët, të cilët gjatë kohës ju bëtë ekzibicionin në Shenjë Skënderbej, ankoheshin për zhurmat që ju bënit. Ndërko, Indridi ka ardhur për të ankuar, se që nga vili zhurmë, piu, duke dhe makinës. Nga ardhë, shajmë njëri tjetërin. Kjo garë vinë të për herë të katërt, a? Po, kjo garë vinë për herë të katërt tek sheshin në Tereza, se si filozofi gare ka filluar që në 2019-ën ka njësër shumë me vogël se kaqë. Mirë po duke ardhë, duke uritur, sepse dhe në nga zero e kemi njësër, kështu që në rritje gjithë një. Po, që garë është e përvesë të bëjtë shumë shurë? Êshtë garë profesionale, me makina, që do të thotë është një garë teknike, ku në fokus është koha dhe performansa e gjithë se cilit nga pilotët, pa diskutim që ka të bëjë makina, pa diskutim që ka të bëjë 1000 kushtet të tjera, mirë po fokus i kryesor është pilotit dhe disiplina që e pilot ka. Pra ndaj është një garë pak e vështirë për këdoj që do vi dhe do garoj aty, mirë po pas pjesmarjes për ertë parë për ertë dytë, fillon dhe ambientohesh edhe fillon dhe imson dhe kushtet e garës. Po pra, unë shofë që ju e keni improvizuar sheshin në Nën Tereza, e keni improvizuar si një pistë të vërtet, por kur tu përveç shpecis ka shumë të bëjë dhe manovrimi, pra është tip slalom. Po, slalom quhet, është slalom është gara, por nuk është se ka shpeci. Pa shka se mund të duket në basën video, si kur është një shpeci e madhe, ata që kanë qenë live aty që e kanë pare, din shumë mirë që ajo është një garë që shkon maksimumi, makina më fuqishme deri te 60 km në orë, maksimumi. Dhe nuk është shpecia kryefjala, se po të ishe shpecia, do kishim hyrë në disiplinat tjera. Është garë më tepër teknike, pra janë ato kthesat e vështira, dhe gjithë cili nga pilotët, dhe sa më shpejt të marrësh kthesat, dhe që më kohë më të mirë do të vësh. Që të marrësh shpejt këtë lloj kthesat, do të ngresh frenat e dorës? Jo, e kundërta. E kundërta. Nuk do të ngresh. Më dhënë, filozofia e të ecurit shpejt në kthesa është sa më butë, më dhënë, timoni është sa më ëmbël, se të ashtë jo fort, jo duke luftuar t'i kundër makines. Thjesht do t'jetë gjdo gjë e butë, gjdo gjë në balansë dhe arin kotë mira. Ndërkohë, përveç djemve burave, kemi patur dhe gra, dhe njëra ka qenë e vetëmja nga Kosova, dhe është Arjeta Rysha, të cilë ne kemi shkurtimisht në këtë lidhje Skype-i. Mirë mëngjes e dashur të mirë se erdhe. Mirë mëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Mos ke ndalu në kthesë. Jo, u parkova, thani. Mirë, mrekulli. Sa vite të bënë që merresh me të tila gara? Tani është sezona e tretë që merrem me gara, dhe jam shumë e lumtur për arritje dhe suksesit që kam arritur deri më tani. Po që ne timi gocë me këto lloj gare? Se zakonisht, okej, burrat njifen këshu që mërziten në shtëpi dhe kapin makinën, po ti që ne? Po duke pas parasysh adrenalinën që kam për makinat dhe dashurin për shpejtësinë, lindje dhe ideja që të merre me garat. Më mirë të garaj në pisë, sësa të garaj në rrugë dhe të shkaktoj aksidente ose ndonjë fatalitet. Jo, oke, jeshtë do njështë drejtë. Makina jote, që të pam pak në makina kuqe, është një nga to makinat që nëse shkon të varezat e makineve për ta dërzuar, a i thot nuk... Jo, është makina David Hasselhoff, në qëfë se të kujtojë të ka i filmi që i kishtë makina. Është një makinë modeste në duke, por ose është e trukuar, ose t'i kene lidhë shpirtrore me atë. Ajo është makinë e përgatitur vetëm për gara. E pra, është e trukuar, dhe me të në kuptimin. Është makinë, jo, së shpunë trukimi, është punë, është në pamim t'jashtme, duke si makinë e thjeshtë, mirë po ajo ka shumë element sigurie të cilat janë minimale për t'i marë pjesë në një garë zyrtare, si që merë pjesë dhe Arjeta dhe unë në garët malore apo disiplinat tjera. Ajo, që marke ishte? Ajo është Peugeot 106. Peugeot 106, në i prodhimi 93-4, ku t'im? 98, s'mos ga duham, Arjeta di më mjë. E vjetër, ku t'im? Eskavatori, se kjo hejmë Arjeta?
është kompania që më sponsorizon, është kompania familjare që është sponsorim. Mos i ke vendosur në një nov makinë se kështu ndodh. Jo, më jo. Si të del koha të marrë shpjesë në togare, se je nën e katër fëmijëve dhe besoj është pak e vështirë të gjesh dhe kohën për të kombinuar dyja. Nën e katër fëmijëve? Po. Duke pasur parasysh që jam një nën e katër fëmijëve, po kur është në pyetje garat e gjem kohën të gjithë dhe faleminderit gjithë familjes për mbështetjen dhe për krahen që më kanë dhënë deri më tani. Jo, pa tjetër, dhe më nënë, të shof, keni familje jashtëzakonisht bukur dhe i paq me jetë, gocat, qunat, e kështu me radhë. Faleminderit. Edhe burin, zotria. Pa tjetër, është ai që i qëndron në krah, gjithë kohës. Ai është suportuesi më i madh dhe gjithmonë është në krahu im i djathtë. Po, në Kosovë nuk besoj se shihen shpesh të tilla gra që merren me gara të tilla. A ke patur paragjykime? Po, pa përditjen. Në Shqipëri edhe ka. Në Kosovë ka më shumë se në Shqipëri. Po. A ke patur paragjykime për këtë pasion tëndin? Po, duke pas parasysh autosportin gjithmonë që ka pasur paragjykime dhe për shkak të paragjykimeve dhe numri ka ra dukshëm i garuzve femra në Kosovë, tani momentalisht jam me vetëm një garuse, kur unë u kyqa në gara, kishte garuse, dykun nëse s'ga bëjë, kanë qenë gjithsej 17 garuse, tani jam me vetëm një garuse, femën. Në garat malore, se në autoslalom garojnë edhe dy femrat e tjera. Në malore është më e... është më e vështirë, më specifike dhe... Më rezikshme, është më e vështirë dhe makinat janë përgaditura ekstra për garat malore, dhe që ka një kosto më të modhe për këtë arsye dhe besoj që hezitojnë shumica të marim pjesë në gara. Arida, të falenderojmë shumë dhe të urojmë edhe 100 quni, se këtë ditë linje sot, kishtë ditë linje quni, apo jo? Po, quni vogër se në bush 5 vjetë, dhe tani jam duke dërguar. Pas kërë jubilare, edhe 100, edhe 100. Po, falenderit shumë. Tu nga dashë, edhe 100 vjetë, falen nga shpia. Edhe 100 vjetë djalit, edhe për djalin, dhe 100 këthesa për ty. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Po kujdes, mos i merr më një herë këtë, mos e prit timonin, duhet të humbë timonin. E di se është kampione. E dëgjova nga Indriti. Është kampione. Do të bëjmë figurën e mirë. Në studio dhe kaloni sa më bukur. Shumë faleminderit, ditë mbar. Me që folim për kthesat dhe këto incidente që mund të ndodhin, diçka ndodhi në fakt, nuk pa sikur një makinë doli nga pista. Një flautist po këtu. Ishte flautist, profesor. Jo, për të shkave. Janë gjëra që ndodhin, pa çka se kemi parë nëpër media ose media në thojnë za, janë ca, si të tuash, që quajnë vetën media dhe hedhin shumë baltë, kolaj, ne jemi të fundit, po hedhin baltë kudo, jam suar, jam kemi parë. Hedhin baltë dhe në bine, po patë për të. Kutë gjenë, nuk është... Pa me që kanë impresionante, do, pa vërësishtë. Ideja është, ajo që ndodhë atje, është diçka që, okej, ndodhë kudo, është diçka që, si që thashtë në më përpara, makinat ka një shpejtësi maksimale deri në 60 km në orë, që që si do qoftë dhe nëse nuk arin të frenosh në kohën e dur, impaktet do jetë minimal. Se për ndryshe, ne do kishim pasur fatalitet. Që që për këtë arsye, është... Êshtë lënduar dikush apo? Jo, nuk është lënduar askush. A, nuk është se ka prek makina? As, më dhe në, thjesht ideja është ajo makina ka goditur kanxhëllën dhe kanxhëlla ka shtyr njerëzit. Dhe fatmirësisht nuk kemi pasur asgjë. Nuk është se është diçka e wow që nuk ndodhë asë një herë, sepse edhe në formula një ka ndodhër edhe këtë ndodhë. Jo, ndodhë vjetë në një garë rally ka pas në një garë zyrtare. Në botë ndodhë. Ku ndodhë? Sepse tifozët rinë dhe i qikë shumë afer. Me gjitha të unë do t'ja beja fajnë tifozave. Ne kemi të bëjmë me njerëz që nuk në dëgjojnë shpesh. Pra, sa do neve pastrojmë zonat ku nuk duhet ri publiku, publiku e gjenë mënyrën pa qka se aty ka kanxhëlla, ka barjera sigurie e tjera me radhë, publiku e gjenë mënyrën për dalë aty ku s'duhet dalë. Shikore, do dhe publiku adrenalinë, po? Si do qoftë, neve kemi marë, ne gjithmoni kemi marë masa, se kjo është hera 4 që bëhet, ne gjithmoni kemi marë masat që publiku sa do që tjeti pa të gjueshëm të shkojt dherin e i farpike dhe mos të kaloj atë. Dhe kjo falë kësajt të arriti dhe nuk ishte fatalitete, se për ndryshe nëse nëzdo kishin marrë dhe këto masa, publiku do kishte dalë aty ku nuk duhet kishte dalë dhe do kishin do dhe ajo që s'duhet kishte dalë. Fakti që së është lënduar kush, do me të regojnë që pasaj është shtuar një qikë, është amplifikuar pak si lajmë. Si gjdoj gjë, se tani do e marrëm bishka dhe bim lajmë, edhe
Duhet të kesh, pamjet ishin impresionante. Koleg, varet nga qasja. Ora, unë për shembull kam shumë qejf këtë garë, do e shoh vazhdimisht. Dhe çfarë bëj? Te shkallët e sheshën Tereza, te korpusi larg, litrimin e sigurimit, vë kaskën dhe shoh sportin. Shoh ne pse duhet me qenë aty. Jo, janë dhe këto shkallët që janë të Universitetit të Arteve që janë anësore dhe atje. Edhe atje. Se i ka bë Kaçaushi tani se ka bërë investime të reja, i ke ato vendet e ripit inteligjent, domethënë, më karikon edhe ripin atje. Po, pra ashtu. Ose mund ta heqësh ripin kat 6 tek ajo universiteti. Po, shiko, edhe mbajmë, se është asesorin me hendë. Okej, mund nëse do kapim me pika, okej, edhe mund të ketë një pikë që mund të jetë gabim fjala vjen, se nuk është se ne jemi perfektët apo kushdo edhe Formula 1 nuk në fund ditës nuk është perfekte. Por ndryshe motorsporti do ishte sporti më i sigurt në botë. Mirpo është ndryshe nga çka transmetohet. Dhe kur burimi kryesor është falso, i gjithë lajmi që do transmetohet do jetë falso. Kështu që për këtë arsye, përpara se dhe mediat e tjera që mund të jenë pak më reale se sa ajo media që e kanë nxjerrë para, duhet të paktën të studiojnë pak se çka ka ndodhur përpara se të flasin, përpara se të bëhen të gjithë ekspertë të motorsportit dhe dalin dhe thonë duhet kishte këtë, këtë dhe këtë. Ndërkohë që ata nuk kanë parë ndonjëherë sport nga afër ose kanë parë, i gjin shumë mirë se çka ka, por nuk duan ta thonë. Ju bën dhe rekomandime ju se si duhet të organizohet? Po, është, kështu që ke tek organizimi radhës ne i mirpresim këto gazetar, media apo i thonë vin gazetar. Na vin ta ngren kanxhën bashkë me neve dhe ti vëmë në pozicionet ku duhet. Jo, mos u mërzit për këtë. Vet. Indrit. Jo, jam kurioz, shpenzimet janë individuale të personave që marrin pjesë? Ka shpenzimet janë individuale ashtu siç janë dhe shpenzimet tona. Duke e thënë domethënë publikisht që ky aktivitet nuk ishte asnjë mbështetje nga asnjë institucion i mundshëm. Pra është një temë vetë shumë e gjatë, cilën sot mbase nuk dua ta prekim, është një problem në thonjza që sportet të tilla, nëse do kishin investim shumë më të mirë nga institucionet, mbase do ishin në nivel edhe shumë më të lartë se kjo. Dhe do kishim edhe më tepër siguri apo do kishim edhe më tepër audiencë. Kush mund të marrë pjesë këtu? Makinat që përdoren? Makinat janë, ka makinat thjeshta, janë dy kategori që ne kemi gjithmonë. Është promo dhe pro. Promo janë makinat e rrugës, pra makinat normale. Nuk ka të bëj, duke qenë se siç e thash dhe më herët, është një pistë teknike, është një garë teknike, nuk është të thënë që makina të jetë makinë profesionale. Mjafton një makinë rruge, ne i bëjmë një kontroll të lehtë teknik, pra që nuk ka asnjë gomë të sharë, nuk ka as diçka që mund të shkaktojë një aksident nga makina. Dhe mund të marrësh pjesë, është dhe kategoria pro, që janë makinat e garës, ato që janë me hekura brënda, që janë me gjithë elementat e sigurisë, që marrin pjesë në garat ndryshme të sportit. Sa vjetë ke që merresh me këtë punë? Ose më saktë me makinën, si pilot? Me këtë punë, unë kam rreth 11 vite, jo rreth, po 11 vite, që jam garues tamam, zyrtar. Duhet të jesh në nivel inxhinierik nëse je garus. Jo, është thjesht çështje pasioni, çfarë dim, dhe ne dim se jemi trajnuar nga federata, nga Federata Ndërkombëtare e Automobilizmit, edhe nga institucione të tjera motorsportit, le të themi. Dhe për pasion makinash kemi një jetë që merremi, që ndiejmë. Ti merresh me edhe një jetë të përditshme me makinat apo? Jo. Nuk më bën një jetë të paqet nga krahu. Bëj jetë, po, bëj një jetë normale nga krahu tjetër, por gjithmonë makinat i kemi në. Për shkak të çfarë makine përdor në përditshmëri? Përditshmëri është makinë station wagon me porto bagazh. Oh, domethënë, okay. Makinë normale, makinë thjeshtë. Ato janë gati makinë punë, gati. Po, gati, jo gati, po për punë është marr. Ndërsa kam dhe një makinë tjetër që është e vjetër, është një vit prodhimi me mua, edhe është del një herë në javë, domethënë, edhe është pak më për qef, edhe një makinë garë e cilën jam në proces ndrimi që duhet të kaloj në një kategori pak më të lartë. Po këto garat shkonin djeg vet? Të njëjtës kategori për shkakun? Patjetër që po. Zakonisht garat që i kemi, kemi vetëm një garë këtu në Shqipëri, dhe të tjerat i kemi në Kosovë, të paktën të disiplinave ku unë marr pjesë, sepse Shqipëria ka dhe gara driftit, po unë nuk jam pjesë e driftit. Dhe i ndjek, shkoj shpesh në Kosovë, marr pjesë, i ndjek. Kemi interaktivitet të vazhdueshëm. Ke një botë të tërë përpara, domethënë që lidhet me motorrat. Është një komunitet i gjerë, është një botë. Po kur dalin këto makinat elektrike, mos dini dhe ju pa punë. Jo, kemi marr pjesë me gara dhe me makinë elektrike.
Ka janë futur në garë me makinë elektrike. Do s'do nuk shpëton dot nga rally, domethënë është me elektrike, me elektrike, me benzinë, hibride, hibride. Çat nxjerrin në prap do marrin pjesë, nuk është se i shmangemi dot. I drejt fare. Me makinë qethi do shkojmë. Jo, jo. Ata s'bëj dot garë, po mirë. Shumë faleminderit Indrito. Faleminderit ju. Faleminderit. Mos u mërzit për këto lajme se ne këtë punë kemi. Po, mërziteshim neve do kishim ngelur. Po. Me gjithë pas pak do të kemi. Nart ndokën.